Ne kemi lënë Shqipën, si çdo të premë tjetër, na flet për showbizin. Shqipe, ç'kemi? Ç'kemi trota, po ja fillojmë me një herë, ku më duket që s'kemi edhe shumë, kështu që po ja nisim me një herë me një person që se kemi pas asnjëherë në radarin që i kemi. Radarin tona, po. Radarin ton, bëhet fjalë për futbollistin e njohur Lorek Sana. E çka ka bërë kjo këtë ditë që ka marrë vëmendjen është që ka postuar një video në Instastory-n e tij ku ka treguar pak më shumë themi kështu për Monikën e cila është bashkëshortja italiane e që ka shumë respekt madh dhe dashni të pastër për kulturën shqipe. Ka postuar këtë video që unë veç se po e shoh e duke treguar që ja ka marrë punën themi kështu Marigonës edhe po e qëndiz flamurin. Nuk e di saktë se çka ka bën, nuk ka postuar më pas, po gjithmonë kemi pa në fakt këtë anë të Monikës që ka shumë respekt timi dhe e reprezenton me shumë knatësi dhe me taman krenari kulturën shqipe, origjinën e futbolistit njohur. Kështu që Monika, nuk është e vetëmja timi kështu versionin që kemi pa këtij lloji. Monika, a dikush o Marigona? Jo? Monika që nuk e nje fare se kush është Marigona. Ndoshta ja ka përmend, po besoj që s'ju ka kujtu kështu të moment themi se pse e ka përmend edhe Marigonën, po ajo po e qëndiz dhe po duket shumë bukur. E lezeqme, si që duket pas ka pas një defekt flamuri edhe kjo pas ka kap në momentin më të... Shumë e bukur në fakt që edhe po e do me thone kanë flamurin edhe në dit që nuk janë ofert kështu të temi pavarësisë. Po temi festat të se... Festat dhe kontore. Shumë e vërtet, video shumë e bukur. Është edhe një video tjetër që ka qarkullu shumë këtu temi këto ditë dhe nuk është kaq e bukur ose kaq e hishme me u pa, bëhet fjalë për një koncert në të cilin ka qenë Azeti i ftuar zbashku me vllahun e tij, i cili është Albi. Disa e njohin si vllau i tij, disa si djali i Migjës, asnjëherë nuk e kemi kuptuar sakt paktën on. Albi është njëri prej personave që ka bashkëpunime të shumta me Azetin, janë çdo natë pranishëm së bashku nëpër klube, nëpër çdo koncert, e së fundmi është pa ai duke ushtru dhunë, themi kështu në publik, të personat cilët po thirrshin emrin e Azetit, po nuk e di saktësisht edhe nuk kemi mujtë me marrë videon më gjatë, sepse ai ka vendosë, themi kështu me e godit këtë djalin që e ka për para, për çfarë arsye, çka ka folë, ose çka ka, ndoshta dhe ka qenë diçka, ka bërë dhaj diçka, ka gjujt diçka në skenë, se shpesher i shohim edhe këto lloj temi ngjarje ku personat vinë me qëllim në publik, ndoshta edhe t'i lëndojnë artistët të cilët po performojnë. Po këtu nuk kemi shumë me pa më saktë çka, thjesht kjo video ka qarkulluar shumë dhe ka marrë vëmendjen e shumë personave, sidomos në rrjetin TikTok është shpërndarë shumë, tashmë vetë se ka filluar edhe meme me u bë qysh po bëhet gati se çdo sen, edhe nëse është për me u bë edhe nëse nuk është për me u bë. Gjithsesi mendoj që artistët nuk të duhet të ushtronin dhunë në publik, meqenëse se njihen në formë se janë si influencer edhe gjithmonë kanë ndikim të madh. Kanë ndikim shumë të madh në shoqëri dhe prandaj nuk po besoj që ishte dashur të ndodhë diçka e tillë. Absolut, ata dhe kanë, në fakt persona kanë pikërisht kanë njerëz të cilët kanë njerëz të cilët paguhen për këtë, sidomos Azetin e kemi mësuar, jemi mësuar me e pa me shumë burra që qëndrojnë edhe gjithmonë po ka sigurimat e tij, po kjo video e Albit, i cili po ashtu këndon, në fakt po komentohet shumë edhe është diçka jo e hishme për me e pa. Shpesoj që të mos ndodhë, jo vetëtit Albit apo si gjithë pa temrin edhe të tjerëve gjithashtu. Tani dalin pak edhe të Biko, ta përmendin pak edhe këtë pjesë, ndoshta i ke pa këto zëngat e fundi që ka ndodhë dhe krej këto... Unë jam personi që nuk i shikoj kështu asë primet, asë më gjatë po themi, përveç në përjetet sociale të cilat ndalin kështu blitzer pasere. Ka pas diçka edhe jam të evrejt gjatë gjithë kohës që po ka dinamika, po ka zënga, po ka probleme, po themi brenda shpis, po asë njëherë duke mos mujt me i quderi në fund me kuptu se qëfar për ndodhë. Jo, në fakt është shumë e vështirë me u
me vazhdua dhe me kuptu se çka po ndodh kur në çdo minutë ata befasojnë me gjëra të tjera, me ngjarje, po edhe çet po themin. Po, fakt po krahasohet shumë me bigun ton, edhe bigu jon po cilësohet si shumë paqësor, shumë i mirë, shumë i lehtë për me e pa dhe me e kuptu se që krejt që ka podojnë me ba personajet e ndryshme, banorët, ata në fakt janë për loja të, janë për me e kriju një farë strategji e tyren, për me e pas një loj, po pa kjo e bigot, po është e rëndë për shumë persona dhe shpesh po e kemi këtë krahasimin. Ngjarjet e fundit janë shumë trana, kështu me u kuptu saksisht se për një fjalë po egzagjerohet edhe po ndodhin si ajo që e pam, që njërës prej banoreve veç se është mbuluet gjitha me atë qumshtin që e shumë skena, fakt shumë të shumtuara me i pa, unë me nëzit po pres me pa se qka dosjele e shtunja, po edhe kush do në të shkohet për qëfar, ndërsa që e kemi Sarën e cila ka dalë për sjelljen e saj prej bigut, është prej ashtu, e këtu do ndalim i pak më shumë. Të qifti, a? Të qifti, cilë të komentohen vazhdimisht edhe pas daljes e bardhet, i cili dolë me dëshirë, ndoshta jo me dëshirën e ti të plot, po pas vizitës që ka pas prej vëllaut, që i ka të reguar një informacion nga jashtë, informacionit që ka qenë ndoshta jo shumë i mirë për nënën e ti, e cila është momentalisht e sëmur. Ndërsa Sara, e cila me njëherë të nesërmën, temi kështu ka komentu si kur kjo nuk është e vërtetë dhe ndoshta krejt kjo dalja e bardhit është e qëllimshme dhe informacioni nuk është e vërtetë. Pas ta e ka postu edhe këtë foto që unë vëtë se po e shë, i cili për dit nuk ja këthej was following Sarës, e kemi diskutu pak edhe këtë skandalin e Instagramit, që Sara e ndjeka të dhe ajo e kjo e til. Po pas një dite, pasaj gjithë që ka ndryshoj, është një qift shumë vështirë me i kuptu. Sara e kemi pa që ka marrë rrugë për në Kosovë, pasaj ka dalë në Maqedoni, të shku edhe të familja bardhet, është kjo status cilin e ka postu edhe ka tregu që është rrugës për në Maqedoni edhe po shkon në Kumanov për me e taku edhe nënën e bardhet, e cila është në gjendje ndoshta jo të mirë dhe me këtë temi deklaratë sajën, ajo është mundu që ti ndalë krejto shuaj zërat, po themi, ndoshta jajme që qifti nuk po funksionan, nuk do të funksionaj. Është edhe kjo foto që e ka postu, është dora nënës e bardhet, kështu që deri këto ka ardhë situata, ato janë taku, kam bisedu, po besoj që edhe kanë sëqarun, do është apak disa fjallë që kemi pas, nuk e dim saksisht. Të e ma parasysh që këtë qift është kryuar, thuj se në ditët e para nëse nuk janë shumë gabim, edhe nuk është se kanë pas shumë ko. Bardhi ka hy më vonë, kështu që po, janë taku, janë bashku, kam fillu me nejtë bashkë, prejtet vetë para, po jo si qëftë me fillim. Ndërsa po, janë kriju si qëftë pak më herët se që kemi me ndu që kemi me, po, si dhe mos bardhin. E Sara e cila ka endë skandalin nga jashtë, e përmendën emra të trejtë, bokseri aje, kështu. Kështu që Sara me këtë dhe sot ka postu në fakt fotos bashku me të, që po ju të regon njerëzve që hej, jemi mirë. Ka shumë lajme, ka shumë persona që po dalin edhe po flasin në fakt se qifte veç se po e bëjnë për vëmendje gjitha këto. Ta shmilitat e fundit... Një lëmë kohës. Po, duhet t'ja lëmë kohës dhe ta shojmë se në fakt... A do qëndroj edhe pëse është... Që janë bërë prinder që nga Big Brother, kështë që... E vërtit, po Sara dhe Bardhe janë shumë temi kështë vështirë dhe Sara e cila ka shumë skandale në emrin e saj e Bardhe që është një djallë shumë... Konsiderot si djallë shumë i mirë... Djallë i urte. Djallë shumë i urte. Kështë që ta shojmë se që është po funksionan. Ndërsa në minutat e fundit për ja kushtojmë pak edhe Adriana Matoshit e cila para disa ditve ka njoftu që po largohet prej angazhimeve të saja, prej rrjeteve sociale për një periud jo në fakt të caktuar edhe po ju përkushtohet për serishën dejtit të saj. Ka të regu që për përbalet me një sëmundje të reje dhe deputetja nga Kosova nuk ka zbulu diqka konkretisht më shumë saj përket kësaj pjese, ka pas shumë njerëz. Temi kështu shumë njerëz edhe nga fëtyrat publike, edhe njerëz të tjeshtë cilë kanë hi edhe kanë komentu edhe i kanë uru asaj shërem sa më të shpejt edhe ta kaloj edhe këtë periudën temi kështu të tretë
që përbalët me çfarë do lloj sëmundje, ta kaloj sa më shpejt edhe sa më lehtë. Ndërsa një nga miqtë e ngushtë, themi kështu të aktorës, ka postu një foto, një status ku në fakt është ky statusi që 3-0 për temi kështu fitimin e saj dhe 0 tumori, kështu që po besoj që edhe këtë herë ka shkuar gjithçka me sukses, sipas burimeve, sipas informacioneve, kështu që Adrianës i urojm veç shëndet edhe qoftë kaluar, po themi mbrapa shpinën e saj. Po, në fakt është i vetmi status i cili temi kështu ka tregu pak më shumë dhe na ka mundsu neve me pa që në fakt ka shkuar edhe kjo ndërhyrje edhe kjo operacion i tretë mirë. Kaq, edhe koha nuk puna të shëndet, më shumë. Po. E Adrianës, po, pa dyshemi, i urojmë shumë shëndet, edhe të kthehet sa më shpejt, na i zbukuroj ekranin, po ashtu edhe kuvendin. Një aktore jashtëzakonisht të dashur për gjithë shikuesit. Shqipe, faleminderit, i ka ardhur koha që të përshëndetemi edhe ne me 410-in, sepse ka që kishim minutazhën për sot, që të mund duke më saru, me i falendrua ta që kujdesën për ne, Patos Avicena, Platforma Telkos dhe Liri, e nga studio 410, ju uroj një pazitet këndshme, do të shihemi të hanën të njëtën kohë, 410 në 410.